Jemi rikthyer. Na ke bërë rrafim të bukur me shumë emocion. Kam shpëtuar pa lot, edhe e bukur është se një përfundim i bukur, i lumtur, një happy end i mirë, megjithatë në këtë dramë tuaj jetësore, familjare që është një rrafim bashkë si kur t'ishte i çdo cepi të atë dheut. Shqiptarët kështu paka shumë e kanë pas jetën. Ku të gjeti lufta e Kosovës? Lufta e Kosovës na gjeti në Australi, na gjeti mu në radion 3Z, mu në Melbourne të Australisë. Naimi kishte një dëshirë të madhe të i bashkangjitës ushtrisë qëllimtare, por patëm një fat interesant që si qove? Po tregoj pse. Erdhi Nasim Haradinaj, na erdhi në Australi, edhe Nasimi i tha troç, Naimit i tha njerëz si ti në Kosovë kam mjaft. Sa të duash. Por njerëzit që mbajnë radio dhe ngrisin moralin kombëtar kemi shumë pak. Që na çojnë pare. Edhe që na çojnë pare kemi shumë pak. Se na duheshin më shumë ti. Ashtu, që të armatosemi, që të vishemi, që të përgatitemi. Por pikrisht ishte një gjë interesante, sepse ne me librin ton të parë, që quhet E përjeshme Shqipëria, që jam koautor me Naimin, ishte libri i parë që e rikthej, ishte bisedë rreth të drejtës mbi kombin më të vjetër në botë, kombin shqiptar. Në vitin 97 u botu botimi i parë, botimi i dytë në 98-ën, kurse botimi i tretë ishte faktikisht libra parë e shekullit në Shqipëri. Edhe ai libër bëri aq buj në Kosovë. Librin e tretë? Librin e parë. Me Mejdanin e promovuar? Libri i tretë me Mejdanin, po ishte njëjti libër. Domethënë, tri pjesë. Tri pjesë, por kjo libri i përgjithshëm në Shqipëri është faktikisht një libër që çdo kush që ka desh me ditë për kombin dhe zanafillën e kombit i ka aty. Ishte faktikisht si një pres konferencë Naimi dhe Emi rreth çështjeve kombëtare. Pse quhet Flamuri Kuqezi? Kush është Skënderbeu? Kush janë Ilirët? Kush janë Pellazgët? Emri i Dardanis, emri i Moesis. Domethënë gjitha fiset ilire i prekim edhe lashësinë e gjuhës shqipe, sidomos domethënë gjërat që i shohim me Naimin tani të mishirohen tani në kohën e ADN-s, që po tregon që kemi qenë në të drejtë. Paramenoj dy njerëz fare autodidakt, dy njerëz që kanë një pizzeri në Australi, që shkruajnë librin për kombin shqiptar, që cilët asnjë shkronjë ende sot nuk i heket. Si e prisnin shqiptarët mirë? Jo që e kanë pritur mirë, por libri ka arritur që të jetë libri më i lexuar në asaj kohë në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe libri që se kemi çuar ne gjendet sot në librarinë e Kongresit Amerikan. Domethënë ka arritur të jetë në libri. E ka dërguar dikush. E ka dërguar dikush, ishte në librarinë e New Yorkut, në librarinë e Stockholmit, por qofse janë bashkëtarët tonë në Stockholm, e kanë në librarinë qendrore, në Londër, edhe në disa vende tjera të Evropës gjendet pikërisht libra përjetshme Shqipëria. E përjetshme është Shqipëria. Domethënë ne kemi titulluar këtë fakt nga një këngë e Qazim Menxhiçit, E përjetshme Shqipëria, edhe hana do ta di, edhe dielli do të ketë pa, se për qark kësaj rrokullie si Shqipnia vend nuk ka. Nuk ka. Edhe domethënë çdo gjë thotë Gjergjfista. Po Gjergjfista i madh, çdo gjë shkon dhe vjen, por Shqipëria gjithmonë mbet. Domethënë çdo parti politike shkon dhe vjen. E kemi përmend Qazim Menxhiçin, një krijues fantastik, shumë i mirë. E kemi planifikuar që të jetë musafir në një moment të caktuar, duket i vdiq vllai në atë periudhë, pastaj sikur nuk u dakorduam në kohë, ne u dakorduam si njerëz, po në kohë. Idrizi ka qenë shumë djaloshëm. Dhe si krijues, si artist, duam ta përshëndesim e ta duam të faleminderit. Qazim Menxhiçin, këtu me sa e di është edhe Lumia e motra, janë pastaj edhe vllai profesor, një familje krijuesish, një shtyllë fort për mua kombëtare. Genetika e lupçit të epërm. E lupçit të epërm. Lufta ju gjeti në Melbourne dhe ju për kujdeset pafundësisht për mira shqiptar që përfunduan si... Ishte një mirësi e madhe që ne të ishim pjesë e komunitetit shqiptar australian dhe bashkë me Jasharin dhe disa bashkëdhëtar tjetër me Naimin u bën. Kur themi Jasharin është Jashar Fazliu, është familja e Bahri dhe Fahri Fazliut, dëshmorët tanë. Edhe Fadilit që për fat keq që kemi në Hag. Tani një familje që tëri jetën thoshte gjyshi më rëbir se ma i men, ato familje që kanë luftuar për atë 300 vjet loz e vazhdojnë të njëjtën gjë. Dhe ishit një komunitet i organizuar. Për t'i marrë shqiptarët andej, kishit ndikim ju apo i solli shteti? Tani kjo ishte një pyetje që do ta rrefej për të parë herë këtu. Mbasi me Naimin u bëm pjesë e komunitetit shqiptar australian, por në kuadër të atij komuniteti patëm fat që na rekrutoi domethënë qeveria australiane si përkthyese të drejtë për drejtë.
kur ndodhen ato skenat biblike të Bllacës, ishin ato skenat që ne, komuniteti si komunitet, ndikuam në qeveri drejt për drejt, që t'i marrin 4.000 të përndjekur nga Bllazja, që të vinë me aviona charter në Australi. Do më thënë ishte pikrisht këmbgulja e komunitetit shqiptar-australian, me ne, si ajka ati komunitetit, që ta bëm një lobim aq të fortë, që ne t'i marrim këto të përndjekur dhe të vinë ato pjesë e një projektit që Australia deri atëherë nuk e ka ndërmarrë. Janë dhënë në vizë speciale, të cilat janë dhënë për të përndjekurit nga Kosova. Janë marrë dhe paguar charterat e avionave të aviacionit australian Qantas, që të mirën këto njerëz në Australi dhe të vuan në kampe, domethënë speciale vetëm për to, derisa të lirohet Kosova, apo derisa të mundet domethënë të rikthehen në Kosovë. Edhe mund të them me një dashamirësi të madhe se kemi qenë pjesë e 4.000 vetëve dhe ne u bëmë një Kosovë e vogël atje, edhe filluam që të kemi shoqëri me njerëzit. Dua t'i përmendi njerëzit që ende sot kontakt në Kosovë, siç ishte Shefqet Bytyçi nga Pokleku i Ri, siç ishte Hasan Mehmeti nga Malisheva, janë emra që janë ende sot shokët e jonë dhe shmiqtë e mi të dashur, por që nuk e harroj atë moment. Avni Jupolli janë domethënë pjesë që kemi kaluar domethënë disa momente kritike, por jemi aq mirënjohës që kemi qenë aty që t'i ndihmojmë. Atë ka ndodhur dikush nga të dëbuarit që ishin në momentet më të vështira të jetës së tyre në atë kohë, t'ju këtë thënë ndonjë fjali apo t'ju ke drejtuar me diçka që ju e mbani akoma mend, si diçka shumë të veçantë? Po, e mbaj mend të veçantë një plak me musteqe të bardha, të zbardhur, plak i rënuar fare. Kishte emrin Bajram Bajrami nga Reçaku. Tash kërkoj ndjes për auditorin, nuk di ai është gjallë, po edhe atë ka qenë moshë të thyme, edhe ai tha Sami, tha, të lutem ma mundso thë ditën që dal në hak, tha të rafej, tha, qysh ka ndodhur, tha, masakra e Reçakut që ishte edhe përvjetori këto ditë të fundit të janarit, edhe ajo më ka lënë një mbres të madhe, sepse kam parë njerëz të cilët edhe pse kanë parë shtëpiat e djegura, kanë parë familjar të vrarë, kanë qenë aq tepër optimist ndaj ardhmërisë të Kosovës, që ja Kosovë e pas luftës të rindërtohet dhe të jetësohet si është sot. Kjo është diçka e madhe për mua. Pastaj ju edhe i keni përcjell. Ne edhe i kemi përcjell. Kthyer në atë dhej. Po jo vetëm i kemi përcjell, po kemi këmbulur të përcjellim, sepse e dishim. Shiko, unë ishe vetëm gati 20 vite në Australi. Unë e dishe që po krijohet edhe një komunitet tjetër, ne do humbim, domethënë, mërgimi shumë plagë e rëndë na im. A kishte më shumë kërkesa për të qëndruar apo për t'u kthyer? Për t'u kthyer. Çuditërisht për t'u kthyer, edhe se kjo ka ndodhur gjithë botën, interesante. Për t'u kthyer edhe ta them me një dashamirësi të madhe që çdo kush që është kthyer në atë kohë ka pas sukses. Suksesin e ka pas të arritur, janë kthyer në vatet e tyre, kanë filluar biznesit, janë bërë domethënë të suksesshëm. Atë dua të them. Domethënë nuk kanë pas nevojë në Australisë. Keni shkruar, të mos thëmë ke shkruar, me që dy i keni shkruar me vllajin, 3 libra, apo më shumë? 3 libra, do më thënë, me vllajin kemi shkruar 2 libra, Ishe Përheqmi Shqipëria dhe Koha Shegës. Ndërsa libri i tretë prej Dulqino në Dinosh, ish libri i parë im autorial, që shpresoj që edhe lexuesit do ta kenë shumë shpejt në libraritë në Kosovë, ish një libër që doja rekomendoj çdo kujt dhe doja shtrëngoj dorën gjithkujt, po e merr vetëm nga një shkak, sepse libri ballafaqon për të parë seri historinë e panjohur të dorëzimit të Tulqinit, Malit Zi, dhe për njerëzit që dojnë të dinë fiset e malësisë, sidomos përbërjen gjenealogjike të tyre, do e gjejnë për të parë seri dhe sidomos edhe përbërjen e ADN-s të shqiptarëve nga Kosova. Domethënë gjenetikën ilire dhe gjenetikën gjenit ton V13 dhe pse dhe ku dominon në Kosovë, janë gjithë brenda në libër. Në libër po ashtu ka dhe rrëfimin tim për nënën Naxhie në fund, por sidomos unë sepse ka një kaptin të veçantë, pikërisht doja të